Thesari i Artë. Një herë një kohë, në Perëndimin e Largët, në qytetin Fort Length, jetonte një daullexhi i quajtur Anthony me gruan e tij Rose. Rose dhe Anthony do të bëheshin me fëmijë, dhe ata mezi e prisnin që bebi të lindte. Një ditë, ndërsa Rose rinte në balkon duke parë Perëndimin e Diellit, mbeti e mahnitur nga bukuria e tij. Oh, sa do të doja që fëmia im të kishte një rrezë dielli, që ardhmja e tij të ishte e shkëlqyer. Dita më në fund erdhi. Një lelek fluturoi mbi çatin e shtëpive, duke mbajtur në sqep një qese të vogël, dhe ai u ul në pragun e derës së çiftit. Uli qesen me kujdes dhe pasi trokitje në derë me sqep, u largua. Anthony e hapi derën dhe u gëzua shumë kur pa bebin e tyre. Flokët e bebit ishin si flori. Rrezet e diellit në Perëndim binin mbi të. Thesari im i artë, pasuria ime dhe dielli im. Si do t'ja vëm emrin? Peter, thesari im i artë do të quhet Peter. Peter? Oh, sa emri bukur! Duke thënë kështu, daullexhiu luajti një ritëm të gëzuar. Peteri u rri duke u bërë një djalë i lumtur dhe me plot gjallëri. Me flokët e tij të bukur e të kuq, ai ishte një nga djemt më simpatik të qytetit. Ai këndonte si zosht në pranverë dhe luante në kitar si askush tjetër në Fort Length. Bota shumë e bukur, ne të gjithë e duam shumë. Zoshtret e dielli ma mbushin zemrën me gëzim. Oh, thesari im i artë, ti ke një zë shumë të bukur. Ai do të bëhet muzikant dhe do të këndoj në pallatet e mbretërve dhe të mbretëreshave. Në asnjë mënyrë, Rose, djali im do të bëhet ushtar. Ai do të vesh uniform, do të mbaj armë dhe do të marshoj 1, 2, 1. Dhe flokët e ti janë të kuq dhe jo të artë. Por Peteri, thell në zemër e dinte se ai do të bëhej një muzikant dhe jo një ushtar. Dhe ndodhi që një ditë, Banjoja, muzikant i qytetit, po kalonte pranë tregut kur papritur dëgjoi Peterin duke kënduar. Unë e dua diellin, dielli është dritë. Le të shkëlqej përjetësisht dhe si gjithnjë të na jap dritë. Le të na jap dritë. Le të na jap dritë. Le të na jap dritë. Banjoja u mahnit me talentin e Peterit. Hey ju, zotri, si quheni? Unë quhem Peter, zotri. Peter, ti ke një zë shumë të bukur, edhe i bie kitares në mënyrën më të shkëlqyer të mundshme. Ti duhet të bëhesh muzikant. Megjithëse i vlerësoj fjalët e tua të mira, kam frikë se më duhet të bëhem ushtar, zotri. Një ushtar? O, zoti madh, ti nuk je një ushtar. Nuk e sheh se çfarë talenti që ke ti. Ti duhet të bëhesh muzikanti më i mirë në të gjithë mbretërinë, jo vetëm në Fort Length. Nuk më lejon babai. Pas i tha këto fjalë, Peteri uli kokën dhe iku, duke lënë të habitur Banjon. Kaluan ditë dhe për Peterin erdhi koha që t'u thoshte lam të mirë prindërve. Miropafshim baba, miropafshim mama. Oh, thesari im i artë, ktheu shpejt, u kthef shëndosh birë. Dhe me një medalje, mos harro, asgjë nuk do të më bënte më shumë krenar. Peteri psherëtiu dhe u largua. Peteri u bashkua me shokët e tij ushtar. Shpejt filloi betejë dhe ajo vazhdoi me ditë. Peteri shumë shpejt e kuptoi se lufta sjell vetëm shkatërime. Dhe më në fund, lufta mbaroi dhe gjeneralët nënshkruan paqen. Peteri u kthye në shtëpi dhe u betua që nuk do të kthehej më kurr në ushtri. Oh, thesari im i artë, ti u ktheve! Bekimet e tua më shpëtua, nën. Shiko, jam kthyer pa asnjë gërvishtje. Po medaljen? Oh, edhe pa medalje. E mirë, s'ka gjë, biri im. Jam i sigurt se do ta fitosh në luftën tjetër. Nuk do të ket luftë tjetër. Luftrat sjellin vetëm shkatrime dhe fatkeqësi. Dhe un kam vendosur që nuk do të marr më pjesë kurr në diçka kaq të gabuar. Çfarë? Po çfarë do të bësh atëherë? Un do të bëhem muzikant. Jo, këtë nuk do ta lejoj. Asnjëherë. Mos e shqetëso më thesarin tim të artë. Ai bëri çfarë i kërkove. Shkoi ushtar dhe luftoi në betejë. Tani do e lësh të bëj çfarë të doj. Faleminderit, nën.
Bëj ç'të duash, vetëm që ta dish se unë jam i shkënjyer. Anthony, pasi i tha këto fjalë, iku. Peteri u trishtua, por nëna e ngushëlloi. Ah, thesari im i artë, mos u shqetëso për babain. Ti je i brisht dhe nuk duhet të mërzitesh. Vazhdo dhe bëj atë që do të bësh. Merrem unë me babain tënd. Faleminderit, nën, ti je shumë e mirë. Dhe kështu të nesërmen, Peteri shkoi tek Banjoja, i cili u gëzua shumë kur e pa. Pa shiko kush na ka ardhur, Peteri i talentuar. Je kthyer i fortë dhe i shëndetshëm. Gëzohem që të shoh, Banjo. Edhe unë gëzohem që të shoh, Peter. Më thuaj, ç'të ka sjell këtu? Peteri i shpjegoi Banjos historinë e tij të luftës dhe se si ishte betuar që nuk do të kthehej më kurr atje. Babai u mërzit me vendimin tim, por kjo është ajo që unë kam dashur të bëj gjithmonë. Më në fund, e pas ke marr vendimin për jetën tënde, duhet ta festojmë fillimin e jetës tënde të re. Linda! Linda ishte motra e Banjos. Kur ajo hyri në dhomë, Peteri u mahnit kur e pa. Peter, kjo është motra ime, Linda. Linda, Peteri. Peteri dhe Linda pan njëri tjetrin dhe busqeshën. Linda, ne duam që të festojmë. Të lutem, a mund të na sillësh sa ëmbëlsira nga ato më të mirat nga kuzhina? Patjetër, vëlla. Në ditët e ardhshme, Peteri luante në kitarë dhe këndonte në shtëpinë e Banjos, ku vinin shpesh edhe ministra dhe obortar. Të gjithë mbeteshin të mahnitur nga Peteri, sidomos Linda. Ajo ra në dashuri me të, dhe shumë shpejt ata qëndronin gjithmonë bashk, shumë të dashuruar. Kur Banjo e mësoi këtë gjë, ai u lumturua shumë. Motra ime dhe shoku im më i mirë. E po, jam shumë i lumtur. Faleminderit, Banjo, dhe ne faktikisht duam të martohemi. O, çfarë mrekullie! Vetë se kam frikë se ju duhet të prisni edhe pak. Peteri dhe Linda u habitën. Dhe pse duhet të presim? Shkëlqesia do që ti të këndosh në dasmën e vajzës së ti. Po ky qen ka lajm i shkëlqyer. Peteri e falenderoi Banjon, por kur u kthye, pa që Linda nuk ishte më në dhomë. Peteri e kuptoi që ajo ishte e mërzitur, por të këndonte për mbretin në oborin e ti, ishte diçka që a i ndëron të prekosh. A i shkoj me njerë në shtëpi dhe ja tregoj të gjitha nënës. Ajo u gëzua shumë dhe bëri ushimet më të mira për udhëtimin e ti. A i u përshëndet me të dhe iku. Peteri këndoj në dasmën mbretërore dhe të gjithë e duar trokitën. A i u bëj famshëm. Mbretri dhe mbretëreshat e mbretërive për redh eftuan të këndonte edhe në mbretërit e tyre. Peteri pranoi me modesti kërkesat e tyre. Shumë shpejt, ai filloi të shkonte nga një mbretëri në tjetrën, duke luajtur në kitarë dhe duke kënduar këngët e tij. Ai u bë aq i famshëm sa njerëzit filluan ta quanin Peteri muzikanti flokuq. Por me gjithë famën dhe respektin, Peteri ndjente mall për familjen e tij dhe për Lindën. Pas dasmës së fundit të sezonit, ai mori rrugën për të kthyer në shtëpi. Gjatë rrugës, Peteri mendonte se si e kishte arritur atë që kishte dashur gjithmonë të bënte. Kur mbërriti në shtëpi, nëna e tij la punët dhe vrapoi ta përqafonte. Oh, thesari im i artë, u ktheve? Po, nën, erdha, dhe shiko se çfarë të kam sjell. Peteri i tregoi asaj çfarë kishte në çantën që kishte sjell. Ajo ishte aq e rëndë sa nënës i ra nga duart. Kur ul për ta parë, ajo pa se çanta ishte mbushur me flori, perla, rubin dhe diamante, të cilat shkëlqenin. Oh, jemi të pasur? Djali na ka sjell një thesar. Por Antonit nuk i bëri shumë përshtypje. Ai qëndronte i qetë në karrigen lëkundëse dhe shikonte nga dritarja. Peteri shkoi tek ai dhe nxori një medalje nga xhepi. Baba, kjo këtu është për ty. Ma ka dhënë me dorën e vetë vetë mbreti i Kinës. Anthony e mori medaljen dhe po e shikonte, ndërsa lotët i rridhin nga sytë. Ai u ngrit dhe përqafoi djalin. Ti më ke bërë krenar, pirim. Rose, a nuk ta kam thënë? Ai duhet të merrej me muzikë? Të tre pan njëri tjetrin dhe shpërthyen në të qeshura.
Ai u martua me Lindën dhe me atë rast u bë një pritje madhe ku Rose vendosi të fliste për djalin e saj. Djali im ndoqi ëndrat e tij dhe na bëri të gjithëve krenar. Nuk mund të kisha në jetë një djal më të mirë se sa thesari im i art. Faleminderit nën. Por ka ardhur koha që dikush të thotë se flokët e mi janë të kuq edhe jo të art. O, Peter, unë kam gjithë jetën që ja them këtë gjë. O, të arta nuk janë flokët e tu, birim. Është zemra. Po, ajo zemre mrekullueshme që krijon atë muzikë aq të bukur. Ajo është një dhuratë nga rrezja e diellit. Dhe prandaj, sa herë që ti këndon, i mbush zemrat me gëzim dhe lumturi. Nën, po pse nuk ma ke thënë këtë asnjëherë? Po çfarë mund të thoshja? Unë po prisja fundin. Ha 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 ha